Pas mbylljes zyrtare të procesit të numërimit për zgjedhjet parlamentare të 11 majit në të gjithë vendin, në qarkun e Shkodrës, Partia Demokratike arriti të ruante epërsinë ndaj Partisë Socialiste, ndonëse me një luhatje jo të pakët të votave. Demokratët në qarkun Shkodër ruajtën 5 mandatet në Shkodër, por me një diferencë të ngushtë votash me Partinë Socialiste, e cila siguroi 4 mandate, një mandat më shumë se në 2021-shin, ndërsa socialdemokratët fituan 2 mandate. Por si u ndanë votat në bazë të bashkive krahasuar me zgjedhjet e 2021-shit? Në bashkinë Shkodër në zgjedhjet e 2021, Partia Demokratike kishte siguruar 29.893 vota, 5.738 vota më shumë se në zgjedhjet e 11 majit, ndërsa Partia Socialiste nga 15.848 të siguruara në 2021-shin është rritur me 6.970 vota, duke siguruar një total me 22.818 vota. Vetëm 1337 vota më pak se demokratët, një rezultat historik ky për Partinë Socialiste në Shkodër. Sa i takon Bashkisë Shkodër, tkurrje pësoi edhe Partia Socialdemokrate e Tom Doshit, e cila në vitin 2021 kishte siguruar 9808 vota, ndërsa në këto zgjedhje 6681 vota, 3127 vota më pak se para 4 viteve. Tkurrja më e madhe e socialistëve u shënua në Bashkinë Vau-Dejës, ku nga 3728 vota të siguruara në 2021-shin, arriti të marrë vetëm 2482 vota, pra 1246 vota më pak. Rënje në këtë bashki patën edhe demokratët me 1678 vota, duke siguruar një total prej 4698 vota. Surprizë në këto zgjedhje ishte rezultati i socialdemokratëve në Bashkinë Vau-Dejës, ku në zgjedhjet e 11 majit dolën forcë e parë duke siguruar 5951 vota, rritje prej 1854 votash, duke qenë kështu bashki vendimtare për të siguruar mandatin e dytë të socialdemokratëve në qarkun e Shkodrës. Në qark në ndryshim nga viti 2021, ku Partia Demokratike fitoi Bashkinë e Malësisë së Madhe dhe humbi Pukën, rezultati u përmbys ku socialistët fituan Malësinë e Madhe me rreth 2000 vota diferencë, por humbën në Bashkinë Pukë me rreth 450 vota. Në total në qark Partia Demokratike së bashku me votat e diasporës siguroi 43025 vota, 4180 më pak se në 2021-shin, ndërsa Partia Socialiste siguroi 40421 vota, 10125 vota më shumë se para 4 viteve, ndërsa socialdemokratët siguruan 16806 vota.